Wizz Air, linja aerore më e madhe e Shqipërisë dhe më e qëndrueshme për mjedisin në botë, njofton zgjerimin e mëtejshëm nga Shqipëria duke caktuar edhe një avion tjetër në bazën e saj në Tiranë. A321 Neo, më i avancuar, do të rrisë kapacitetin e linjës aerore dhe do t'i japë një shtys ekonomisë lokale. Kjo ardhjere po mundëson nisjen e dy linjave direkte unike drejt Bremenit dhe Valencias, duke filluar nga Dimri si dhe rritje të frekuencës në 10 linja, ndërsa një tjetër rrugë unike për në Selanik do të nisë në gusht të 2023-it. Ardhja një avioni tjetër në Tiran do të rrisë bazën e Wizz Air në 11 avion, për më tepër kapaciteti shtesë i lejon Wizz Air të rrisë frekuencën e fluturimeve nga baza e saj në Tiran. Krahas këtij zgjerimi, kompania ka nisur një linjë tjetër nga Tirana në Selanik, në Greqi, e cila do të jetë në dispozicion të pasagjerëve nga data 14 gusht 2023. Ne jemi të emocionuar që po sjellim një avion tjetër në Tiranë dhe po luajmë një rol të rëndësishëm në rritjen dhe zhvillimin e vazhdueshëm të industrisë së aviacionit shqiptar. Caktimi i një avioni shtesë na lejon të forcojmë më tej ofertën tonë për pasagjerët shqiptar, duke u dhënë atyre mundësi për të udhëtuar në 56 fluturime në 15 vendet e Europës dhe më gjerë. Ne besojmë se investimi ynë do të ndihmojë për të sjellë më shumë vizitorë në këtë vend të bukur dhe për të krijuar mundësi të reja për bizneset dhe komunitetet në të gjithë rajonin. Pas bashkëpunimit të gjerë me Wizz Air, kemi kënaqësinë të njoftojmë shtimin e një avioni të ri në flotën e linjës aerore në aeroportin ndërkombëtar të Tiranës. Kjo shtesë re jo vetëm përforcon partneritetin e fort midis aeroportit ton dhe Wizz Air, por gjithashtu tregon besimin e linjës aerore në tregun shqiptar. Avioni i ri do të rrisë kapacitetin dhe linja duke ofruar më shumë mundësi për pasagjerët dhe duke mbështetur rritjen e turizmit dhe biznesit në rajon. Ne mbetemi të përkushtuar për të sjellë më shumë opsione me kosto të ulët për pasagjerët tanë shqiptar. Rritja e kapaciteteve pritet të tërheqë më shumë vizitorë në Shqipëri duke nxitur turizmin dhe duke krijuar mundësi të reja biznesi për kompanitë vendase.